Lamizë Lezja, apo si që njohim të gjithë si kurplaku që përkujdeset për vendin, ku ka qenë i vendosur lapidari i dëshmoreve të luftës së UÇPMB-s, është fyer nga kryetari i komunës së Preshevës, zotëri Shibrim Arifi. Lamizë Lezja, 3-4 herë në javë për 6 vite udhëton me bicikletë nga vendi i tij i lindjes, fshati Leran, për të ardhur në Preshevë për të përkujdesur për vendin ku ka qenë i vendosur lapidari. Por së fundmi i ka ndodhur një gjë e pazakont. Zotri Elezi, pasi që ai ju kishte drejtuar kryetarit të komunës së Preshevës, zotri Shqiprim Arifi, ky i fundit nuk i ka marrë parasysh kërkesën e tij. Zotri Elezi kishte shkuar në kabinetin e kryetarit të komunës dhe aty stafi i kabinetit të kryetarit e kishin injoruar duke i thënë se zotri Arifi nuk ka kohë të takohet me ty. Pas kësaj, ishte shfaqur zotri Arifi, ku i kishte thënë se unë nuk jam këtu për të ndihmuar dhe e kishte kapur zotri Elezin për ta dëbuar nga zyra e tij, duke i thënë se kjo është zyra ime. Pas kësaj, zotri Arifi e ka fyerën zotri Elezin, i cili është plak i moshuar, dhe më njëherë ka reaguar zotri Elezi, duke i tërhequr vërejtjen dhe i kishte thënë personave që gjindeshin në kabinet se a e dëgjua çfarë më tha, por ata të gjithë kishin heshtur. Kërkesa jeme që farë okunën e kemi bo me advokatat lutjen, vetëm me bo një mjavë bo me dhije se kështu janë punë në këtë vend, edhe punë të mija drejt për drejti, mu kanë shkel drejtat njerëzore të shpijes të jeme kësa herë. Me rrymën e kanë bo një gabim këta vetë, edhe une u ankova, shkova këte këj shefi, dy herë më kanë përzonë, kanë qitë për jashna, e së më ka prit mirë asë një herë këj shefi rrymës shau qëtu. Edhe të nonë e jëmë dalë, më shku pa apet një morë, se shështu kom pas nevojën, mas një kohë, nonë mujë kanë shku me si e kanë ndru në banderë sa atin me atë e kanë ngatruje, këshë ata kanë ngatruje, a i faj nuk o koni jemi, ata e kanë qitë në banderë edhe e kanë regullu, nonë mujë s'kanë lejmru hishë që e kena lidhë keqë. Kërë kanë bo një tu pare për me ardhë me pagu këtë unë, a regullisht pagesa që me veti i bojnë bisikët, kërë kanë bo gati me një tu pare 28.000 dinar e 250. Unë i këmë thonë se paguj se sështë borgjë jemi këtu. Tona masanena i këmë bo ata apet me ankes, jem shku në vrojë, e këmë qurë letrën me advokat, e këmë qurë në komunë, polici e këmë lejmruen, në këshillin nacional e këmë lejmruen, në komuna më bashkit lokale që janë tonë ata që krejtë. Nisoj ka shku gati puna, si kur kesh, si kur s'kesh. A unë e shkova, me se kanë qitë atë letrë, nëse kanë, nëse s'pa në këthejnë, tri javë nuk në këthejnë përgjegje. Shkova, më s'pari, e kishë një zyre, aj zavendës i ti në shkaj, si këshiltarë, thajëm, thaj, i kryetarit. Edhe hina, mrena, agar amit, përdo, thash, a kini ju një letrë, thash temen, që unë e kom qu këtu, që unë e kom kopjen këtu. Edhe adit e pota, tha, po, tha e kemi, e ndurë e gjithë. Tha, unë, tha, kur gjus kena morë deri tash. Ashtash unë e kom do me dije, me jabo që ka përnodhë këtu dhe që ka përnodhë drejt për drejt i tash me muë, për muë. Për këto e pata unë e fjallin. Edhe tha, apo më gëndë tha mu, tha dishka, tha. Kryetari tha me pason, tha këtë punë e kisha kry me njëherë. Po asë njëherë së më ka thonë me kry, tha unë e kisha mujtë. Tash tha me shku, tha me më thonë kryetari që me bitit, qka është të na mu krye, tha unë e kry. Tha pa po ngon mu dishka, thash po be po të ngoj, po të ngoj, qka të forës po thuhe, qka po thuhe, me shku tha të kryetari dhe me ju lejmruaj që edhe mi thonë, kështu mja kajtë këtë dërtë. Po, unë me nërë dole edhe shkova atje, kur shkova në atë para hymjes tina atje mrena, pi lejmruaj në atyush, një konë në dy vajzë edhe një gjallë zeshë shtu si kur kjo, thash shtu thash në shpuna, thash edhe më qoj, thash aje, thash kesh atje, e e marë thash me një të kryetari, thash nuk ka kohë. Nuk ka tha ko, tha me umor me këto punë, tha po tha, shka kiti, unë ja nisa po i kaldoj, tak, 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 aty e dim, në aty mërë për para, tha shtu, shtu, tha. Tha, nuk mund, tha sot s'ka vak, tha shpon, mirë, tha shpa s'ka vak sot, po dhe njëherë, tha shka nodh, tha shma heret, tha shka nodh kështu, e njëherë shpa të vak, se në gjumon ko ka kone, ma sa nena u lejmru jesun, po vjen, po pelion për nesra, nesra apet e hish, e sot dhe atër kur hish. Aj të natyrbune këto fjall, aj dul, te une ka. Shaki, shaki, shashdori ki. Thashe, kom thash një problem, thash me rrymën e shëtë. Shaki problem me rrymën, asë, që jemi tha për rrymën. Thashe, unë e di që jështë jeni për rrymën, po je kryetarë komune dhe ti dush mi ditë me së qka po nëllë këtu, me rrymën, apo me mua, apo me dikon qëtëra. Ma kanë prej rrymën, thashe, në kullë umdimit, pa para lejmë rrymë heqë. Thashe, edhe unë e i kom prua të këtu, thashe, jështë i pas i morë parasënës, po hanja apet me si merë. Dashti me mështu, me qitë për jashna, ma noj dorën këtu. Po, po, më shtyni mua, unë i thash, largo më së më prek, thash, me përshin, dirë tha jashtë, thash, kje zyre, thash, është ta e jemja. E në zyre teme nuk du, thash, me mbo fjallë, thash, kur gjësë du, ishtë ta prapë, ishtë mund me dalë jashtë. Thash, unë e qysh ko marë dalë jashtë, se ko marë edhe mu kështuja për temanë.
Po hani ju mëse merë një ashtë një qenërim rrës kësajna, thashtë dalë, thashtë ditën e mirë, thashtë po dalë pra jashtë, po tha, dikon në mësi i tha, atu, po tha, tri herë ma moni mu, tha, unë zyre jemja, tha, thashtë nuk është e jotja kja, thashtë kja është zyre komunës, edhe zyre edhe jemja për një pjesë që kom marrë sot këtu, edhe jemja është, pra edhe ketë qyptarve këtu. E jo, ka shku, kur ka bon me daljena që me hinë në venin e vetë, në zyren e vetë, e nonën e nonës, po thotë. Thashtë, halo, po të me hima fella, thashtë, a s'ke bolë që kash me ty ti, dhe është me më përzunë, dhe më përzunë. Kushtë e mirë. Ash edhe tona qash kom dalë për jashtë. Mo e morën në veshketa aty. E ju ku thonë aty në aty që kënë ata tre edhe dy për masë që në konë qështu. Ata i konë të pritë me njëtje, nuk e di. A pësheni thash, kujna i një të i bojë zmet. A pëshe thash kam tha. Edhe me shajt me thash, mu këthuj thash kujnje. Mu, drejt për drejti mu. E nonën e nonës. Thash, a halo për dhe me i ka shpella? Dhe që më dalë thash. O, kur gjo më smerë parasysh thash. Po, e i kom thonë edhe një. Shoj ke bon të këtyne tri komunave, nuk ka njerin këtë ven, pi me ojnë men, unë në kësi gjenje mi prunë, këtë tri komuna, ti që fare i ke prunë, thasht ti e thasht, nuk je njeri. Thasht ti nuk je, njeri do të më konën, hem me shkollë, njeri që ka shkollë, dhe është i prëvumë, unë me ta zboj lafë, se e në në fletaj, ato kom qef me nije, jo aj me mni muë. A hem i prëvumë edhe me shkollë, dhe mi bon të këtu, me asene, thasht mu son për qërkje, ditën e mi edhe kom dalë jashtë. Këto ja kom thonë të gjitha. Edhe se kanë morë asë një qëndrim, asë një hovë, asë një kurgjon. Prandej për mua nuk është i dëshirum për nasë një punë. Po ju ka dojë shkurt edhe drejtë. Unë kom marak fil drejtë me forë, që ka dojnë e të bonë, që ka dojnë e dalë, vetë të në drejtë. Këto fjallë jenë kontë Tatina, këtu jenë kontë mija që ka i përmenë. Në thonë drejtën, kjo qeverisje, asë me kohë e kom ditën që nuk ka me bonë. Adje, me kohë e kom ditë, pi kohës e kom ditë edhe i kom thonë, po kësë po merë kje vesh. Nga qytetarë duhet nërmirët, e ti mosin çdo hap e çdo minutë pi kur ka ardha ti çka ka fol, çka ka bë, çysh e ka prit këtë komunë, çysh ka folë që në kuvent, çysh ka asnjë këtu, ne ti çelin se çdo kush e mos ta çesin votën gabim aq ku zbon me qit. Kjo është porosia jeme, mos me qiten aty ku të merr na për kom, ku ta shkel votën, ku të merr asnjë. Ose unë kom dalë edhe jashtë shpesh. Po këtu fikun përmend asnjëherë, ndesh si doni pi përmendi. Jo më dalun jashtë, ky ka shkuaj ti, para me u kon. A unë kom 5 shteta që kom gjin. Mirë, kur dalë tre mujë i bojë të ju vizitu këtë. Ka shkuaj që krej njerëzit, ata shakanik për këtë ujtë, i ka pagu me para, apo një në jam, mja pru votën, mja qitë. Unë këta i di shumë, se unë i kom edhe gjysën, i kom shoka që. Që jo nik për kushtëve e jëtë mirë atë këshia. Edhe kur kom është, pse pra gjem po ga boni kështu ka shfort? Po pse po ga boni ka shfort? Po ti dush me përsjel 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet me përsjel, atër me ditë kujna mjallon votën, pse me lujt me votën tonë, tona, po hjekim këtë popli. Për një jeri që nuk mërë, po hekin të natë të gjithë. Unë me nëkështu me temën se unë gjithë notën nuk fle. Në një natë nëse fle, dytë notë nuk fle, veç tri ori bëj gjumë. Nuk fle se tu menu qka për në gjonë edhe ku për në gjonë. Na, kërë u nukë të Labidari, kja është një rjedh e luftës këtu. E tensioneve që u bonë në atë kohë dhe pa dashje na, u bonë nëmë këtu edhe u grumullum që anë në nartë, vetëm t'i dalëmi këtu. Zot këti veni tonë e mos në nëllë si kur shka nëllë në Kosovë e anë në këmena. Na për ato e kemi bon këtonë, e të jemi të ngritë minizonë se edhe na jemi shqiptarë si kur ata. Unë dalë këtu 3 herë dheri në 4 herë njavë, njavë dalë për këta shto. Me pastru, me dlirë, borë, dimnit, zeres, mi lullet në vinë qera, i morë mi qera, i bojmë, ato duhet mi vaditë shpesh. Edhe dalë gjdo 2 ditë, një ditë po, një ditë jo, kanë ere 2 ditë jo, një ditë po, e që ashtu veç 4 ditë njavë, dherin 3 ditë njavë të i kom regullisht që 6 vjetë. Zotri Elezi, i cili për 6 vite nga 3 dherë në 4 herë në javë, në gjdo stin të vitit për kujdeset për vendin e Lapidarit, gjithashtu është edhe veteran i 3 luftrave të lavdishme asaj të UÇK-s, UÇPMB-s dhe UÇK-s në Maqedoni. Me këtë, kryetari i komunës Zotri Shqipri Marife nuk i ka fyer një person apo një të moshuar, por ka fyer veteranët, dëshmorët dhe invalidët e 3 luftrave.